Ambasadori amerikan në Prishtinë Jeffrey Hovenier lajmëroi se Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë anulluar pjesëmarrjen e Kosovës në stërvitjet Defender Europe 2023 duke konfirmuar edhe kërcënimin e sekretarit të Shtetit Blinken se veprimet e qeverisë së Kosovës dhe Albin Kurtit në komunat veriore do të rezultojnë me pasoja në raportet dypalshe. Dhe me sa duket kjo ka qenë pasoja e parë. Ndërkohë nuk ka ende një ndëshkim për palën serbe dhe për të komentuar situatën në veri ne do të lidhemi pas pak me politologun Nexhmedin Spahiu, pikërisht për të mësuar se çfarë po ndodh atje, por edhe reagimet që ka pasur në Kosovë lidhur me deklaratat e ambasadorit amerikan në Prishtinë Hovenier. Ndërkohë që kujtoj edhe njëherë atë komunikim për shtyp të pak minutave më parë të kryeministrit Albin Kurti, i cili deklaroi se demokracia nuk mund të mbahet peng, pra qartësisht shihet se Albin Kurti nuk po dorëzohet edhe përballë këtij presioni të madh të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, por natyrisht edhe të gjithë komunitetit ndërkombëtar. Atëherë, më njoftoi nga regjia se zotin Nexhmedin Spahiu e kemi në lidhje të drejtë për drejtë nga Prishtina. Profesor, mirëmbrëma dhe faleminderit që jeni me ne. Mirëmbrëma. Pra bashkësia ndërkombëtare po e izolon kryeministrin Kurti, po dënon ndërkaq vetëm veprimet e Kosovës duke kërkuar të pezulloj operacionit policore për ndaljen e dhunës. Mund të komentojmë këtë zhvillim të fundit pikërisht për jashtimin e Kosovës nga Defender Europe 2023 dhe cilat do të jenë pasojat e tjera për Kosovën? Po, sigurisht në ndërmarrjen e hapit riskant guximshëm ka të mira dhe të këqija të vete. Nuk mund të presësh që të bësh një hap të cilin nuk e ke bërë që 24 vite edhe të hasësh në, do më thënë, përkrahje në mirë kuptim. Kjo një hap i cili rrezikon konfliktin, por nëse Kosova e kryen me sukses të punë, atëherë sigurisht që më pas do të tjene do të dorë trukicin. Në ndërkot do duhet i duroj, do duhet i duroj shkrakat që merë, njënën pas tjetërës nga përsien dhe këntare dhe duhet të balavacuk të si duhet me këtë gjendje. Nuk është kjo një veprim i letë dhe sigurisht që nuk është një veprim që ka bërë qeveria Kosovës pa konsekuenca. Gjithësësi do të tregoj që ndryshmërinë e saj, rezistencën e saj dhe vetëm kështu ajo mund të ngrej pazarin në bisedimin dashëm mes Kosovës dhe Serbisë. A mund të vijoj kjo rezistencë e Kurti duke pasur gjitho pasoja nga pas, sepse disa nga porosit që ka dhënë ambasadori Hovenier në një takim me gazetarët në ambasadë, ka qenë qeveria e Kosovës është përgjegjëse dhe duhet të marrë masa të menjëhershme. Qeveria nuk i ka koordinuar veprimet në veri me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Kjo krizë çon prapa marrëdhëniet tona me Kosovën. Përjashtimi, siç e tham, nga Defender Europe 2023, do të befasoheshim sikur të ketë vizita bilaterale të zyrtarëve të lartë të Kosovës me Shtetet e Bashkuara. A janë cënuar kështu edhe marrëdhëniet e Kosovës me SBA-n? Po sigurisht, domethënë që janë të cënuara përderisa, por nuk mendoj që Kosova do të heqë, kjo është Shtetet e Bashkuara të Amerikës do të heqë dorë nga Kosova. Kosova është një fushë, një politikë e Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe vendeve tjera të rajonit dhe kjo është kur fëmiu për herë të parë qohet në këmbët e veta, nuk mund të presësh që t'i thojnë më një herë mashallah, do t'i thojnë të lumë, por të gjithë do t'i thojnë çfarë po bënë. Tek kur ai të regonë sukses në këtë dërmarje, kur shetë që ka një eci të sigur, atëherë thjesht qërtimit harrohen dhe pranohet realiteti. Por a do tjetë në gjendje të bëjë këtë Kosova, kjo më vetë të shijet dhe ajo që do tjetë përcaktuese në muajnë, këtë dy muajnë në vijim, është nëse flamuri Kosovës dhe të arrej të qëndroj në veri të Kosovës apo jo. Nëse ai dhe të përdhosët në kohën e vijim, atëherë sigurisht që Kosova dhe të ketë punët më keqë sa që ka pasur më parë, por nëse arrin të rezistoj, të qëndroj aty ku është gjitur në objekte publike të komunave në veri të Kosovës, Kosova do tjetë në një
krejt në një tjetër pozicion si një shtet i pavarur dhe sovran. Çfarë duhet të bëjë qeveria e Kosovës dhe kryeministri Albin Kurti për ta shtensionuar situatën? Po nuk ka se ta shtensionoj situatën, ai duhet ta fitoj betejën. Ai ka nisur një betejë dhe ai duhet ta çojë atë deri në fund. Nuk ka kthim mbrapa, kthimi mbrapa do të ishte që të, domethënë, të merrte flamurit aty ku i ka në gjitun edhe ti mërtë më brapsht me vete dhe kjo të ishte naturisht dërzim dhe heqe dorën nga sovereniteti Kosovës, shkelje kushtetutës naturisht dhe do të pasonin prapë naturisht apetiti oriksi i Sërbisë do ngritë e komë shumë dhe mund të presim që kushtarët sërbë të futën në Prishtinë më pas. Por ajo që farë duhet të bëjë është që të rezistojë. Naturisht tani kemi një ndeshje mes të forcave policore të Kosovës dhe një sili speciale të policisë së Serbisë të cilat janë futur në Kosovë dhe operojnë si protestues, marrin edhe pengje të tjera qytetarë, por gjithsesi ata nuk janë huligan të rëndom, janë policë special të ushtruar, dhe ditën e djeshme dhe të sotshme fori ka qëndruar në mes të policisë së Kosovës dhe këtyre bandave policore të presidentit Vučić, por një ditë mund të presim që edhe fori të shmanget dhe të ketë një ballafaqim të drejtë për drejtë mes këtyre dy forcave dhe po mendoj do të shihet epilogu. Kosova nga epilogu i kësaj ndeshje do të varet shumë edhe fati i Kosovës. Profesor, nga fotot që qarkulluan në media e pam ekstremistin Dragan Smigicin, një polic serb nga rudarja e Serbisë i dërguar nga Vučić pikërisht për të ushtruar dhunë në Kosovë. Ai nuk është pra një shtet as kosovar, por nuk është as famkeqi Veljko Belivuk, lideri një grupi kriminal serb. Dukshëm, Serbia ka dërguar në veri të Kosovës elemente kriminal, element që sponsorizohen nga Beogradi. Ja, ka dërguar në fakt një si elitare policore. Kjo është, ka dërguar një si elitare policore në Kosovë të gatshëm për një betejë dhe cilin Kosova do duhet të afitoj. Nuk ka zgjidhje tjetër përveç se të afitoj. Kjo naturisht nëse Kosova arrin të qetësoj, të arrestoj këta domethënë të dërguarit e Serbisë, atëherë do të jetë në një pozicion shumë më të favorshëm në bisedimet që pasojnë. Sigurisht që çdo luftë përfundon në brezin e bisedimeve dhe Kosova e Serbia do duhet të vazhdojnë bisedimet mbi planin franko-gjerman, i cili është një formur në fondet pranuar nga përëndimi dhe pranuar po ashtu edhe nga leadershipi Kosovës dhe i Serbisë, por që zbatimi i saj pas në pengesë për shkak që aty në këtë plan nuk është përcaktuar se ku do të jetë niveli autonomisë së sërbëve përmes zajednicës, përmes asaj asociacionit të komunave me shumicë sërbëve. Kemi dy propozime, propozimin e presidentit Vučić që është ngjashëm me statusin e sërbëve në Bosnjë dhe propozimin e kryeministit Kurtit që është ngjashëm me statusin e sërbëve në Kroaci. Profesor, t'ju pyes për diçka. Ju thatë që Albin Kurti duhet ta fitojë këtë betejë, le ta quajmë në një farë mënyrë, por e vërteta është që betejën dje nuk e fitoi as Albin Kurti, as qeveria dhe as ushtria e Kosovës. Ndërhyn forcat e NATO-s, ndërhyri KFOR-i, pati 30 të plagosur. Pra nuk është se po përballet drejt për drejt Albin Kurti dhe ato forca ekstremiste në veri të vendit. Fatkesisht do të përballet dhe në një moment të caktuar në ndonjërën për ditëve në vijim, nuk e nisën në cilën, por KFOR-i dëshmonte dhe do i lejoj që këto të ndeshin në mënyrë të drejtë për drejtë. Ka gjasa të ndodhë kjo? Po, mi jemi sigur që kjo... Do të thotë që KFOR-i dhe forcat e NATO-s do të tërhiqen për t'ja lënë vendin
përplasje së dhunshme mes ushtrisë së Kosovës dhe forcave serbe? Mes policisë së Kosovës dhe forcave serbe. Do të thonë atëri bie që do të nisë një luftë. Do të nisë një luftë të re. Nuk mund të quhet një luftë përderisa nuk fillon ushtria. Do të thonë të luftojnë në këtë moment. Nuk do të kemi as të ndërhyrje të ushtrisë serbe, as angazhim të FSK-s, por do të jetë një betejë mes policive. Tek epilogu i kësaj biteje mund të prodhoj pastaj gjërat e tjera. Nëse policia e Kosovës arrin të paqtoj, domethënë të arrin të dëmënoj situatën në veri, atëherë unë besoj që kjo do t'i dekurajoj serbët dhe do të ketë një, domethënë betejë do të quhet e përfunduar, do të ulen në tryezën e bisedimeve. Propozimi që do ta bëjnë ndërmjetësit ndërkombëtar do jetë më afër propozimit të Kurtit se sa të Vučićit, dhe me këtë do të përfundoj kjo. Po në rast të kundët, në rast se domethënë do të dalin humse policia e Kosovës, atëherë rrezikojmë edhe më shumë. Atëherë rrezikojmë që oreksi i Serbisë të rritet më shumë dhe të domethënë të kemi edhe në ndërhyrje të ushtrisë në pjesë tjera të Kosovës. Po, profesor Spaj, duhet të ndalem pak edhe tek reagimi i kryeministrit Rama, i cili ja hodhi fajin Kosovës, duke mos dënuar sulmet e bandave dhe të kriminelëve në veri të Kosovës. Si e shihni këtë qëndrim? Kisha pandin nga në fakt nga Tirana zyrtare kishin dy reagime, atë presidentit të Begaj që ishte korrekt dhe reagimi i kryeministit Rama që ishte thjesht një shprehje mbledhje ndaj Albin Kurtit dhe asgjë më tepër. Ai nuk kryeministri Rama nuk mund ta krahasoj veten me Blinken, edhe me lojrat që zhvillon pas Shtetet Bashkuara të Amerikës ose në përpjekjet e Shtetet Bashkuara të Amerikës për ta futur në gratë Serbinë. Domthonë sepse kjo që Amerika bën sanksione nga edhe që i gjuhet në qafë Kosovës, mund të jetë thjesht një garancë për ta futur Serbinë në lojë dhe për të pastaj për të marrë me të, për ta shqitur definitivisht nga orbita ruse. Domethënë fare le mund të kemi, domethënë mund të kemi thjesht një sulm të Serbisë mbi Kosovën, edhe pastaj një sulm amerikan mbi Serbinë. Kjo mund të shërbej edhe një kritikat e amerikanëve ndaj Kurtit, ndaj qeverisë së Kosovës, ndaj Kosovës në tërësi, mund të shërbej edhe këtij qëllimi. Por ajo çfarë është më rëndësi për Kosovën, domethënë në gjithë këtë lojë, ne nuk mund ta ndryshojmë lojën e fuqive të mëdha. Nuk mund të ndryshojmë politikat e amerikanëve, por Kosova duhet të përshtatet me këto lojra politike të mëdhenjve dhe të përfitoj maksimumin që është mundur për vete. Tani, domethënë kjo do të varet shumë nga patriotizmi që tregojnë kosovarët në këtë, jo vetëm qeveria, jo vetëm policia, institucionet, por edhe opozita, edhe shoqëtia. Se ishte duke folur që nuk varet, dhe më thënë, suksesi Kosovës nuk varet vetëm nga sija dhe e pushtetit, dhe qeverisë, por edhe nga shoqëtia civile, nga opozita, nga intelektualet, dhe të të sësi e gjithë kjo është në përshoj, dhe më thënë, gjithë patriotizmi i Kosovës, i gjithë shteti Kosovës është në një betej e cila është vendimtare për të ardhmen e saj. Po, profesor, përveç mbështetësve të vetëvendosjes, qëndrimi i Albin Kurtit nuk po mbështetet nga askush tjetër. Ramush Haradinaj sot pasdite kërkoi dorëheqjen e tij. Po, fatkesisht që tu po tregohet, domethënë këtë do isha të them në shushin ton, po tregohet një patriotizëm shumë i vakët. Dhe do të thonë inatet, xhelozia ndaj Albin Kurtit,
Po dominon ndaj patriotizmit të shumë politikanëve, pastaj opinionistëve, intelektualëve të tjerë, të cilët a është xhelozia apo është realizëm se pa Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Mbështetjen e Bashkimit Evropian, Kosova nuk mund të ecë përpara? Shikoni, ne është vërtet që aleatin kryesor në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por ne duhet, Kosova duhet të tregojë se është shtet. Tashmë ka 15 vjet ekzistencë dhe besoj që ky është rasti i fundit që Kosova të mund të të realizojë suverenitetin e vet në të gjithë territorin e saj. Nuk mund të kthehet mbrapa. Shtetet e Bashkuara të Amerikës do të pajtohen me gjendjen e krijuar. Nëse Kosova do të arrijë, domethënë të qëndrojë, të mbrojë flamurin e saj, sigurisht që Shtetet e Bashkuara të Amerikës do të kthehen Kosovës. Nuk është që ne do të humbim atë si aleatë. Të gjithë sepse Kosova, vetë Kosova është një foshnjë e Shtetit Bashkuar të Amerikës, një foshnjë politike. Duhet që do hën të gjithë në Kosovë të jenë më të vëmendshëm edhe më patriotë se sa që po tregon aktualisht. Mirë, ju falenderoj shumë profesor dhe shpresoj që zhvillimet në ditët në vazhdim të jenë kaq optimiste sa qëndrimi juaj. Ju falenderoj që ishit me ne. Ju falenderoj.